de cert? Chiar drăguța mami? Dar că ești drăguță babi? Drăguța Beba. Dita e sporteve. Sot është dita e aktiviteteve sportive në shkollë. Pepa dhe shokët e saj janë të gjithë këtu. Gara, parë është vrapimi. Një duhet të vrapojnë sa më shpejt që të mundet. Mendoj se unë dhe të fitoj. Unë vrapoj shumë shpejt. Unë jam më shpejt se ty. Gati, qëndroni, fituni. Unë mund të vrapoj me 100.000 km në orë. Unë mund të vrapoj 1 milion milje për sekund. Pepa, Suzi, ndaloni se foluri dhe vraponi. Oh. Lepurushi Rebeka kryeson garën. Osa ke, Pepa dhe Suzi janë në fund të garës. Pepa! Pepa, Rebeka! Lepurushja Rebeka fitoj. Pepa dhe Suzi humbër. Fituesi i garës është lepurushi Rebeka. Faleminderit! Unë do ta kisha fituar garën nëse ti nuk do më kishe folur, Suzi. Eja tani, Pepa. A mund që rëndësi ka të marrësh pjesë dhe jo të fitosh? Po, babi. Gara tjetër është kërcim për zgjati. George dhe Richard do të shohin se kush hidhet më shumë. Georgi, vrapo sa më shpejt të mundesh dhe pastaj hidhu sa më shumë të mundesh. George, gati, qëndro, nisu. Georgi u hodh me gjithë forcën e tij. Dhe tani e ka rrëdhën lepuri Richard. Nëse Richard nuk vrapon, ai nuk mund të hidhet shumë shpejt. Lepuri Richard, gati, qëndro, nisu. Lepurushi Richard u hodh më shumë se Georgi. Dhe fituesi është lepuri Richard. Georgi, mbaje mend, ka rëndësi që të marrësh pjesë dhe jo të fitosh. Gara tjetër është në stafet. Çdo fëmijë duhet të zgjidhë një prind me të cilin do garoj. Pepa, më zgjidh mua, më zgjidh mua. Por babi, ti nuk vrapon dot shumë shpejt. Unë kam qenë shumë i mirë kur isha ndërkuc i vogël. Po ti tani ke gjithë këtë bakë të madh. Por unë ende mund t'i prek gishtat e këmbës. Për pak. Në rregull, babi. Por duhet të vraposh shumë, shumë shpejt. Mamat dhe baballarët do vrapojnë në fillim. Dhe pastaj do t'ja kalojnë shkopinë fëmijëve. Nëna dhe baballar. Gati? Qëndroni, nisuri. Po, gjyshi. Babi ndërkuc është i pari. Faleminderit, babi. E bëre shumë mirë. Tani është rreth ime. Pepa, dalo së foluri dhe vrapo. Oh! Dhe fituesi është elefanti Emily. Oh, babi, unë s'kam fituar asë një çmim. Mos u shqetëso, Pepa, ka edhe një garë tjetër. Dhe tani, garë e fundit e ditës. Nyja e luftës, djem kundër vajzave. Kur të them nisuni, duhet të rrish në litarin me të gjitha forcat. Vajzat do fitojnë. Jo, nuk do fitojnë. Do fitojnë djemt. Gati, qëndroni, nisuni. Forca, të rrishni. Po tërheqin me gjithë forcë. Ai sanitari po kuputet. Dhe rezultati është barazim. Kështu që fitojnë të dyja skuadrat. Mua më pëlqen shumë dita e sporteve, sidomos kur fitoj çmime. Drăguții Pepa. Drăguții Pepa. Drăguții Pepa.
dërkuqja Pepa. Kjo është vëllai im vogël George. Kjo është dërkuqja mami. Dhe kjo është dërkuqja papi. Dërkuqja Pepa. Vizita tek okulisti. Pepa dhe George po luajnë me Bonin Pedro. Ata do të hidhen në Belgjit me Bonin. Boni Pedro rëshkiti dhe i ran syzet. Nej, ku janë syzet e mia? Pa syzet, Pedro nuk arrin të shikoj dot. George gjeti syzet e Pedros. George Mistret, ja ku i ke? Faleminderit. Pedro, pse mban syzet ti? Kam nevoj për to. Ma ka thën okulisti. Çfarë është një okulist? Babi im është okulist. Ai kontrollon nëse mund të shohësh në rregull. Si? Ai të shikon brenda në kokë? Ai bën një kontroll sysh. Të të bëj unë ty një kontroll sysh? Po, ma bëj një test. Në rregull. Interesante. Mbyllë një sy dhe më thuaj çfarë shikon. Unë mund të shoh Georgin. Tani mbylli që të dysin. Tani unë nuk shikoj asgjë. Nuk mund të shohësh asgjë. Shumë interesante. Mendoj se ke nevojë për syze. Oh, me të vërtet? Po. Pedro, koha për shtëpi. Miru pafshim, Pedro. Nej. Miru pafshim. Mami, unë duhet të vej syze. Çfarë? Pedro më bëri një test shikimi dhe më tha se kam nevojë për syze. Unë jam shumë e sigurt që ti shikon shumë mirë. Jo, mami. Kur unë mbylla syt, nuk shikoja dot asgjë. Po asnjëri nuk mund të shohë me syt mbyllur, Pepa. Au. Çfarë është kjo puna e syzeve? Pedro di gjithçka për syzet. Babi i ti është një okulist. Në rregull, Pepa. Le të ikim të okulisti për një kontroll të plot. Shkojmë tani! George, a do doj edhe ti një? Ja! Pepa ka shkuar të okulisti. Zoti Boni është okulist. Që kemi, Pepa? Të lutem ulu. Tani, çfarë mund të bëj për ju? Unë kam nevojë për një vizitë të syve, të lutem. Sigurisht. Vini pa këto syset magjike dhe shiko tabelën. Zoti Poni po viziton sytë e Pepës. A mund të lexosh çfarë shkroi njësh këtu, të lutem? Në rregull. A B C D E F. Bukur. Tani këto numra, të lutem. 1 2 3 4 5, 6. Shumë mirë. Kalojnë pak të ngjyra tani. E kuqe, jeshile, portokalli, blu, e verdhë, ngjyrë vjollcë. Shkëlqyeshëm. Sa të shikoj rezultatet, ke qeftë të zgjedhësh një palë syze? Po, me kënaqësi. Si të duken këto syzet, Pepa? Këto janë shumë qesharake. E di, po këto si të duken? Këto janë shumë të mëdha! Po këto, Pepa? Wow! Më pëlqen shumë këto, mami! Po, Pepa, dukesh fantastike! Unë dukem fantastike! Lajme të mira! Pepa ka një shikim perfekt! Oh, pra nuk kam nevojë për syze? Jo. Po unë kisha shumë qef të vija një palë. E po mendoj se mund të mbash syze dielli. Po, syze dielli. Ja ku i ke. Fantastike. Unë shpresoj shumë që të ke diell çdo ditë. Kështu unë mund të vë syzet e mia të diellit. Dërkuqi Pepa. Dërkuqi Pepa.
drăguțea Pepa. Kjo është rulaj vogël George. Kjo është drăguțea mami. Dhe kjo është drăguțea papi. Drăguțea Pepa. Garazhi i gjyshit qenus. Kjo është garazhi i gjyshit qenus. Aty kanë mbritur Pepa dhe familia e saj. Përshëndetje, Demi! Ç'kemi, Pepa? Çfarë mund të bëj për ju sot? Kemi naftë, frym gomat dhe kemi një makineri automatike lavazhi. Dy lëpirëse akulli, të lutem. Sigurisht! Garazhi i gjyshit qen shet shumë gjëra, madje edhe lëpirëse të ftohta. Faleminderit. Mirupafshi. Mirupafshi. Mua më pëlqen shumë makina jo. Edhe ne i pëlqej makinës. Apo jo? O mos, makina u fik. Nuk funksionon. Nuk ndizet. E di unë. Po i telefonoj gjysit qenush. Gjysit qen flet këtu. Ndim. Makina jonë është e prisur. Deni, na duhet të shpëtojnë dikë. Jupi! Për në shpëti! Për në shpëti! Shikoni, po vjen Deni dhe gjyshi qenus. Hurra! Gjyshi qenë di të reguloj makina. Është serioze? Jo, thjesht të kam baruar nafta. Qëfar do të bëjmë tani? Ka naftë sa të tua është e garashti im. Do t'ju qoj unë atje. Gjyshi qenë po e tërheqë makinën e Pepës deri të garashti ti. Gjyshi qenë mbushi makinën e Pepës me karburant. Faleminderit, Gjyshi qenë. Ja ku po vjen Delia Suzi me mamin e saj. Ne, ç'kemi Pepa? Përshëndetje, Suzi. Ne na mbaroi karburanti. Gjyshi qenusi na shpëtoi. Wow! Që kargëtuese! Shihemi më vonë! Shihemi më vonë! Ajo! Gjitha e ri pas këtë dalë një gomët! E po gjyshi do vitë na shpëtojneve! Shpresoj që po! Gjyshi qenë fletë këtu! E shikoj, mos u shqetëso, mami Dele, po vi me njëherë. Për në shpëti. A mund të shkoj edhe unë? Hip në bord, Pepa. Drejt shpëtimit. Për në shpëti. Ç'kemi, Suzi? Kemi ardhur për t'ju shpëtuar. Ura! Gjyshi qenë po frynë gomën e makinës. Faleminderit, gjyshi qen. Ja ku janë gjyshja dhe gjyshi Derkuc në makinën e tij. Përshëndetje të gjithëve. Ç'kemi, gjyshi Derkuc? Do të doje ca naftë apo të fryshë gomat? Jo, faleminderit. Unë dua të provoj lavazhin tënd të ri. Sigurisht, drejtohet nga një kompjuter. Përshëndetje, unë jam lavazhi së ardhmes. Në fillim uj me sapun. Pastaj shplarje. Dhe në fund pastrimi. Wow! Më fali, nuk po funksionon. O mos, kompjuteri u prish. Dhe makina e gjyshit dhe gjyshes kanë ngecur brenda. Bëj diçka, gjyshi qen. Unë nuk di se si të rregulloj kompjutera. Babi, jemi rregulloj kompjuterin tonë në shtëpi. Në fakt, nuk është e regulova me të vërtet, unë thjesht... Bukur, kjo është një punë për babi Derkuci. Do shta po ta fik këtu, dhe pastaj, ta ndes për sëri. Babi Derkuc reguloi kompjuterin e garazhit. Gjyshi qenus është reguluesi më i mirë i makinave, ndërsa babi im reguloi kompjuterin e lavazhit. Derkuci Pepa. Derkuci Pepa. Derkuci Pepa.
është rullaj në vogël qërët. Kjo është erkuqja mami. Dhe kjo është erkuqji papi. Erkuqja Pepa. Ditë me mjegull. Pepa dhe Gjorgji përshkojnë të këmbi i lodrave sot. A do ikim me makinë deri te lodrat? Jo, le të ecim. Shikoni, nuk është edhe aq larg. Këmbi i lodrave është shumë afër. Në rregull, le të ecim. Nga kjo anë të gjithë. Ne po shkojmë te këmbi i lodrave. Ne po shkojmë te këmbi i lodrave. Oh! Ku pas ka shkuar qelli? Mos u mërzit, Pepa, është thjesht mjegull. Çfarë është mjegulla? Mjegulla është një re që është në tokë, në vend që të jetë në qell. Qen ka shumë e dëndur. Unë nuk dalloj dot asgjë. Ndoshta duhet të kthehemi në shtëpi. Po, ne mund të shkojmë një ditë tjetër te këndi i lojrave. Është shumë mjergull për të gjetur këndin e lodrave. Kështu që Pepa dhe Gjorgji duhet të kthehen në shtëpi. Tani, me cila anë është shtëpia? Mos kemi humbur gjë, babi Nërkuc? Mos u shqetëso. Unë e di saktësisht ku jemi. Këtej! Kush e vendosi këtë pemën këtu? Babi Nërkuc u përplas me një pemë. A u vrave, babi Nërkuc? Po, jam shumë mirë. Këtej! Babi Nërkuc, a e di se nga po shkon? Po, sigurisht që e di. Më duket që nuk kemi për ta gjetur asnjëherë më shtëpinë. Jam i sigurt që do ta gjejmë, Pepa. Jemi shumë afër. Oh, qenka Rosat. Përshëndetje, zonja Ros. Mos ke humbur gjë pelgun tënd? Edhe ne kemi humbur. Nuk kemi humbur. Unë e di saktësisht ku jemi. Si jemi më vonë, Rosa, pa qifat në qetjen e pelgut. Babi Nërkuc ka gjetur pelgun e Rosave. Oh, sa më fat. Po, çfarë fati që kemi. Babi, zonja Ros po të falenderon. Jeni më se të mirë pritura. Tani, le të gjejmë shtëpin tonë. Jam i sigur që është këtej. Skemi! A ti gjua diçka? Po, mu duk se kur dëgjova ti këtë thotë. Skemi! Është mami Lepurushe me Rebekën dhe Richardin. Skemi, Pepa! Kemi humbur! Përshëndetje, Rebeka. Edhe ne kemi humbur. Ne donim të shkonim te këndi i lojrave. Edhe ne atje donim të shkonim, por ka shumë mjegull për të shkuar atje. E jani të gjithë, le të kthehemi në shtëpinë tonë derisa të ikim mjegulla. Babi Nërkuc, a e di se nga po shkon? Po sigurisht që e di. Këtej! Babi Nërkuc! Aha! Kam gjetur kodrën tonë. Së shpejti do të mbrim. Shtëpia jonë duhet të jetë këtu. Oh. Babi Nërkuc gjeti një shkall. Sa e çuditshme, ne nuk kemi një shkall në kopshtin tonë. O, perëndi! A mund të shikosh se ku jemi, babi Nërkuc? Po, unë mundem. Babi, ku jemi ne? Pse nuk i hedh një sy? Në rregull. Wow! Wow! Mund të shikoj gjithçka përsëri. Mjegulla po largohet. Ne jemi te këndi i lojrave. Ura! Ui! Ne jemi te këndi i lojrave. Ne jemi te këndi i lojrave. Ui! Kolo vajse. Kolo vajse. Babi! Mami! Ne jemi te këndi i lojrave. E, po sa me fa që jeni. Unë mendova se po përpijeshim të iknim në shtëpi. Edhe unë. Do është ta kemi humbur pak. Në fund. Nërkuci, Pepa. Nërkuci, Pepa. Nërkuci, Pepa.